Mirëmëngjesi, përshëndetje nga qendra e trajnimit dhe doktrinës këtu në Feriza e Fëllënza. Faleminderit që jeni duke na ndjekur të nderuar teleshikues. Jemi këtu për të përcjell në këtë mëngjes të bukur, herë me rreze dielli, herë me vranësira, momentet e para, nisjen e një dite të re për pjesëtarët e forcës së sigurisë së Kosovës, shumë shpejt ushtarët e ushtrisë së Kosovës. Kam kënaqësinë dhe nderin me një pamje të mrekullueshme t'ju lë për diku 4-5 minuta për të kryer ritin, rregullin e mëngjesit, ngritjen e flamurit dhe marrjen e detyrave dhe përgjegjësive. Takohemi pas pak me intervistën. General, komanda doktrinës dhe servites është arrestuar për ngritje të flamurit. Prezent janë 182 pjesëtarë. Raportet që në kolonel Hoxha. Sonaj. Gartor, pivis! Kemi një aktivitet shumë të rëndësishëm që kemi me kontingentin amerikan, me instruktorët e kontingentit amerikan, domethënë procesi i vendimorjes ushtarake, që është një aktivitet që ka qenë, nuk ka qenë i planifikuar, por në bashkëpunim shumë gusht me kontingentin amerikan, ne e kemi planifikuar si një aktivitet që është në të mirën e KDS-s dhe të mirën e forcës së sigurisë Kosovës. Unë kërkoj nga gjithë ju që të gjitha angazhimet ditore, individuale që janë, por edhe si njësi t'i kryni me profesionalizmin më të lartë, si që keni kryu deri me sët gjitha këto detyra. Juroj pun të marë. Prefektil, gëdi, tu! Komandant, merë komandën dhe vefrani së bastionës. Si unë, si unë. Faleminderit general, faleminderit shumë. Si shkoi puna mirë? Mrekulli, mrekulli. Faleminderit që keni ndarë me ne këtë mëngjes të bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në këtë momente jemi duke u përshëndetur me generalin Enversi Kaçi, i cili sapo dha urdhrat për ditën e sotme me zonja dhe zotri, ndërkohë që bashkë me nën kolonel Fadil Hoxhën ne po
ofrohemi më afër kamerës duke e parë këtë shpërndarje të ushtarëve, të cilët sigurisht me prioritje siç i karakterizojnë çdo ditë, po ndajnë dhe po marrin detyrat dhe përgjegjësitë që kanë për gjithë ditën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur në komandën e doktrinës së Trevitjes. Përshëndetje për ju për gjithë shikuesit. Faleminderit për këtë pritjen ushtarake të mrekullueshme që kam përjetuar këtë mëngjes. Unë kam përshtypjen që po të njëjtën atmosferë ua kemi përcjellur edhe teleshikuesve. Kemi nderë në kënaqësinë që ne jemi në shërbim qytetarëve që tonë. Faleminderit. Nën kolonel Hoxha, kështu nis çdo ditë juaja këtu? Po, kjo është ditë e parë javës, fillon kështu dhe vazhdon bazuar në gjitha kurset dhe trajnimet që kemi në planet e aprovuara qysh në vitin e mëparshëm nga komandanti KDS-s dhe uzimet e marra që i morëm nga komandanti forcës toksore dhe komandanti FSK-s. Komanda e stërvitjes dhe doktrinës, do të më intereson dhe sot të dija se si funksionon, sa ushtar ka, janë regula që duhet ndjekur për çdo ditë? Po, komanda e doktrinës dhe stërvitjes është njësi shumë rëndësishme forcës sigurisë Kosovës, ajo ka për mision stërvitjen dhe edukimin e ushtarëve dhe udhëzve të Forcës Sigurisë Kosovës. Po ashtu komanda e doktrinës stërvitjes është përgjegjëse për bazën doktrinore dhe standardizimin në nivel të krejt Forcës Sigurisë Kosovës, si edhe një fushë shumë e rëndësishme që është pjesë e misionit tonë është edhe përkraja e gjitha njësive stërvitjeve kolektive të njësive të Forcës Sigurisë Kosovës. Këtu nuk kuptohen ushtrimet, gjitha llojet ushtrimeve. Ky është për misioni bazë, ky është i Forcës Sigurisë Kosovës, i komandës doktrinës së stërvitjes. E kuptoj, në pamundësi për të lëvizur me kamerë është gjithë kjo hapësirë sot, edhe ne kemi marrë ngjyrën e malit, këtë ngjyrën e gjelbër të bukur që shumë shpejt po presim që të bëhet ushtria e Kosovës. Sot në fakt vetëm se shkon projekt ligji në qeveri për procedim të mëtejmë. Po, këtu jeni në kazermën Skënderbeu, është një ndër komplekset me sipërfaqe më të madhe në Forcën e Sigurisë Kosovës. Janë rreth 100 hektar ku janë vendosura të gjitha qendrat e stërvitjes, katër qendrat e stërvitjes, si dhe poligonet trajnuese, si dhe gjitha objekte tjera përcjellse, të cilat përdoren dhe ku ju ofrohet gjithë pjesëtarëve të FSK-s stërvitje e standardizuar për gjitha nivelet. Unë kisha pas dëshirë paksa kaloj pak më në detaje, t'ju flasë përveç shtabit KDS-s këtu, kemi 4 qendra të stërvitjes, cilat ofrojnë kurset ndryshme të standardizuar për gjithë pjestarët e Forcës Sigurisë Kosovës. Këtu kemi qendrën e stërvitjes bazë, në pjesën matan, është qendra cila ofrojnë 3 kurse të standardizuara për bazë, për rekrutët, pra gjithë të rritë, qytetartë, e Republikës Kosovës, të cilët vendosin të jenë pjesë e Forcës së Sigurisë Kosovës, ata kalojnë nëpër stërvitjet tona bazë, cilët kryhen në qendrën për stërvitjes bazë. Gjithashtu e kemi edhe qendrën e stërvitjes specialistike, ku gjithë pjesëtarët e Forcës së Sigurisë Kosovës kryhen stërvitje të standardizuara specialistike dhe kjo qendër ofron dikon 16 programe stërvitore. Kemi jo shumë larë nga qendra specialistike, kemi edhe qendrën për zhvillim profesional, e cila është një qendër shumë e rëndësishme, e cila ju ofron stërvitje veçanërisht të rangjeve, të gradave, të oficerëve, stërvitje apo ofron programe të udhëheqje. Gjithë pjesëtarët të Forcës së Sigurisë Kosovës, të cilët kanë potencial për qenë udhëheqës, duke filluar nga niveli i tetarit deri në nivelet më të larta të oficerëve, kalojnë nëpër këto kurse, të cilat i ofron qendra zhvillimit profesional ushtarak. Kemi kabinetet e qendrave gjuhëve të huaja, si edhe çka është e veçantë në këtë kazermë, kemi edhe qendrën e stërvitjes kolektive, e cila është objektivi i erdhë atje, i cili i ofron apo i përkra gjitha stërvitjet kolektive, pra bëhet fjalë për ushtrimet e që nga niveli kompanisë së lartë për gjitha njësitë e Forcës së Sigurisë Kosovës. Pra, i ofrojmë instruktorët, i ofrojmë poligonet, hapësirat tona, me qëllim që të kemi një forcë apo pjesë të përgatitur mirë dhe profesionale për misionin tanishëm dhe për misionin tashmë që do t'i kemi. Deri tani ja kemi dalë me sukses, kam përshtypjen. Çka është e veçantë përveç gjitha këtyre qendrave që ne kemi këtu në kazermën Skënderbeu, ne kemi qendrën për studime universitare, e cila është e vetmja qendër që është në varësitë të KDS-s, por e cila është e vendosur në kazermën Adem Jashari në Prishtinë, ku kadetët tonë ndjekin programin për oficer dhe njëtën ko ata
ndjekin edhe studimet në Universitetin Amerikan të Kosovës. Për shkak të afërsisë, ata janë afër në Prishtinë dhe në kazermën Ademjeshare. Kjo ndërtesa që kemi përballë, kjo objekti që kemi përballë? Po, kjo është objekti i shtabit të komandës doktrinës Zastrëvitjes. Këtu janë vendosur përveç grupit komandues gjitha sektorët nga gëni deri në GTET, gjithashtu kompania mbështetjes, si dhe sektori i mjekësisë apo ambulanca. Kemi parë shumë makineri, le ti themi, vetura dhe të tjera makineri që juve ju shërbejnë sigurisht për të kryer punët e përditshme. Le të flasim pak edhe për armatimin? Po, ne jemi një qendër stërvitore, pra misioni është hynë stërvitja dhe edukimi i pjesëtarëve të forcës së sigurisë Kosovës dhe kryesisht gjitha pajisjet tona janë pajisje trajnuese. Dhe ne kemi një sasi të konsiderueshme, përfshirë dhe armë për trajnim, qendrën apo simulatorin për shitje, se dhe kemi projektin të armën për qendrën simulatorin konstruktiv i cili do t'i përkrahë gjitha stërvitjet kolektive të forcës sigurisë Kosovës. Do me thonë, këtu bëhet përgatitja stërvitja e ushtarëve të Kosovës në të ardhmen, deri tani forcës sigurisë Kosovës, pjesëtarët forcës sigurisë. Po, komanda doktrinës stërvitjes e ka këtë mision dhe kjo është pjesa përgjësisë komandës doktrinës stërvitjes si njësi e forcës toksore. Deri tani sa të kënaqur jeni me mbarvajtjen e punëve dhe me stërvitjen që kanë kryer të gjithë ushtarët? Po, ne vlerësojmë që sistemi i stërvitjes dhe edukimit që është ngrit në komandën tonë, po është një sistem modern, është një sistem i ngritur në përvojat më të mira të vetë forcës sigurisë Kosovës, por edhe të partnerve tanë, veçanërisht ushtrisë amerikane, shtete apo ushtrive të NATO-s, si dhe ushtrive të rajonit. Unë këtu kisha pas dëshirë me theksu për shikuesit e juaj që ne kemi një bashkëpunim shumë ngushtë, sidomos me grupin luftarak shumë komsh lindje, përkatësisht me kampin Bën Stil këtu në afërsi të Ferizajit, me të cilët kemi, themi, plane, cilat i ekzekutojmë, i realizojmë bashkërisht dhe janë ditore. Unë mund të përmend general Cikaçeve që e theksoj se kemi një seminar që do të zgjatë 2 javë, ku instruktorët nga kampi Bën Stil janë bashkë me shtabin e KDS-s dhe komandantët e qendrave stërvitore dhe po mbështesin rifreskimin e njohurive tona në procesin e vendimarrjes ushtarake dhe në menaxhimin e stërvitjes të njësive. Gjithashtu, kampi Bën Stil, përkatësisht instruktorët nga grupi luftarak shumë komsh lindje, janë përkraje të qendrës për studime universitare në gjithë programin e kadetëve, në gjitha ushtrimet që zhvillohen ato dhe veçanërisht edhe në programet që e qendrës për zhvillim profesional ushtarak, ku unë kisha pas dëshirë të theksoj programet e nën oficerëve, të cilat janë vlerësuar se janë programe moderne dhe që kanë përmbajtje dhe cilësi të njëjtë me ato të ushtrisë amerikane dhe të shteteve partnere, veçanërisht shtetet që janë pjesë e NATO-s. Në kuadër kësaj, edhe bashkëpunimi me komandën e doktrinës së forcave armatosura të Republikës së Shqipërisë, sidomos në fushën e doktrinës, është shumë i rëndësishëm, shumë i veçantë, është shumë intenziv, si edhe me komandën e doktrinës së stërvitjes të forcave armatosura të Republikës së Maqedonisë dhe të Kroacisë, është një bashkëpunim mjaft i ngushtë ku ne jemi të angazhuar në shumë fusha dhe ku japim kontributin tojmë, shkëmbejmë përvoja, por njëtën kohë dhe marim përvojat më të mirat këtyre shteteve dhe ushtrive me tradit. Mrekulli, për të kompletuar, si tuash, sovranitetin e shtetit, nevojitet dhe ushtria dhe atë popresjem, do me thënë, pjestarët e forcës e sigurisë e Kosovës, në të gjitha format dhe mënyrat, se si janë trajnuar dheri tani, se si ata ka kryer shkollimin dhe stërvitjet e ndryshme, janë të gatshëm për qenë ushtarët e Kosovës për ushtrin e Kosovës që pritet të ndodhi sa më shpejt, të bëhet sa më shpejt, të formohet sa më shpejt. Po, pa tjetër, ne kryjmë punë tona, ne vazhdojmë me mirëmbajtjen e kapacitetet servitore që i kemi tani, si dhe përmirësimin e kualitetit të kurseve që ne ofrojmë këtu, gjë që është pjesë edhe për mandatin e ardhshëm misioni çfarë do të qoftë që do të ketë forca sigurisë Kosovës të ardhmen. Komanda doktrinës dhe stërvitjes është e gatshme të realizojë gjitha kurset, gjitha programet. Jemi në shqeqim të gjitha programeve të stërvitjes, të cilat i plotësojmë dhe i përmirësojmë periodikisht, bazun përvojat më të mira, si që thashtë të partnerve tanë,
si dhe provoja që apo mësimet e nxjerrura apo praktikat e mira që i marrim nga stërvitjet e ndryshme që i zhvillon forca sigurisë Kosovës në gjitha nivelet. Nën kolonel Hoxha, unë të falenderoj shumë që na keni pritur në këtë mëngjes, ndoshta ua kemi marrë kohën dhe prishur ndoshta ritualin e përditshëm sepse ju zakonisht të puni kryeni më herët, por ha, për shkak të teleshikuesve, faleminderit që keni pranuar këtë ndër. Faleminderit, faleminderit edhe juve. Punë të mbar. Faleminderit shumë. Kështu, përshëndetën ushtarakët. Faleminderit, faleminderit. Të nderuar teleshikues, kaq me dëshirë do ta zgjasni mirë, po kaq këto minuta kemi vendosur të ndajmë me ju në komandën e trajnimit dhe të doktrinës këtu në Ferizaj, patët mundësi të shihoni pamje të mrekullueshme, e kam përshtypjen, ndërsa tani mendoj që Fëllënza do të paralajmëroj një kronik që nuk do të na shpjer larg nga këtu, pikrisht në kampin e Bonstillit, për të parë se si funksionon partneriteti që forcat e sigurisë së Kosovës kanë me kampin e Bonstill. Shohim se cilat janë kushtet atje dhe mënyrën e punës sigurisht. Faleminderit.